Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Nga Senati i Shteteve të Bashkuara të Amerikës bëhet thirrje për mbajtjen e përgjegjësive për ngjarjet e 24 shtatorit. Gjatë vizitës në Prishtinë, senatori amerikane Jane Shaheen është shprehur e shqetësuar për atë që ka ndodhur në veri të Kosovës. Pas takimit me presidentin Osmani, u tha se shpreson që Serbia do të bashkëpunojë në këtë drejtim. Increased numbers of military members to KFOR and the role that they continue to play to preserve stability in this region. We think it's very important, as President Osmani said, that those who are responsible for what happened on the 24th are held accountable. I certainly hope that Serbia is going to cooperate in this effort. E dim se shumë shqetësuese kjo ngjarje për Kosovën. Mendojmë se është e rëndësishme që përgjegjësit për ngjarjet e 24 shtatorit i japin llogari. Shpresoj që Serbia do të bashkëpunojë në këtë drejtim. Senatori amerikan e vlersoi se këto ngjarje tregojnë se për stabilitetin dhe paqja afatgjatë në Kosovë duhet vazhduar me mbështetjen e Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës në mënyrë që të gjendet një bashkëtesë afatgjatë paqësore me Serbinë. Kosova kërkon nga SBA të rritet siguria e kufirit me Serbinë. Presidenti Avjosa Osmani, pas takimit me dy senatorët amerikan, tha se qëllimet dashakeqe të Serbisë kanë për qëllim të destabilizojnë tërë Ballkanin, ndërsa nuk mungoi dhe apeli për drejtësi. Natyrisht që synimet të tilla dashakeqe të Serbisë nuk mjaftohen vetëm me Kosovën, por janë paralajmërim i qartë i asaj se Serbia, duke shërbyer si satelit i Rusisë, ka për qëllim të destabilizojë tërë rajonin e Ballkanit Perëndimor. Senatorët amerikan ka zhvilluar një takim dhe me kryeministrin e Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovacevski. Siç njoftojnë nga qeveria, në takim më biseduar për situatën aktuale në vend si dhe për zhvillimet rajonale në kuadër të proceseve integruese europiane dhe në një kontekst më të gjerë ndërkombëtar. Së bashku konstatua forcimi i partneritetit strategjik të ndërsjellët, i cili siç u theksua, është një rëndësie vendimtare për thellimin e bashkëpunimit ndërmjet dy vendeve, thuhet në njoftim. Një fokus i veçantë u kushtua proceseve të ardhshme që do të ndikojnë në zhvillimin e vendit. Bota. Gjermania garanton mbështetjen pa kushte për Izraelin. Kancelari gjerman Olaf Scholz tha se ne do të dënojmë me gjitha shpërsinë dhunën e terroristëve. Sipas tij, Izraeli ka të drejtë të mbrojë veten dhe qytetarët e vet ndaj këtij sulmi barbar. Siguria e Izraelit është arsye shteti për Gjermaninë, apeloi Olaf Scholz. Kancelari gjerman deklaroi se historia jon, përgjegjësia jon për Holokaustin e bën për një detyrë të vazhdueshme që të angazhohemi për ekzistencën dhe për sigurinë e shtetit të Izraelit. Ministri i Brendshëm i Francës urdhëroi të njëjtën autoritetet lokale të ndalojnë të gjitha demonstratat pro-palestineze në mes të një rritje të akteve antisemite që kur Hamasi sulmoi Izraelin gjatë fundjavës. Presidenti Emmanuel Macron u bëri thirrje francezëve që të mos lejojnë që lufta në lindjen e mesme të shpërthejë në tensione brenda vendit, shkruan Associated Press. Le të mos sjellim aventura ideologjike këtu në Francë me imitim ose me projekcion, tha Macron. Le të qëndrojmë të bashkuar. Macron u zotua se Franca do të mbrojë qytetarët e saj hebrejnë, do të jetë e pamërshtishme ndaj të gjithë atyre që ushtrojnë urrejtje. Sekretari amerikan i mbrojtjes Lloyd Austin bëri në Izrael një ditë pas vizitës së sekretarit amerikan të shtetit. Austin do takohet me kryeministrin Benjamin Netanyahu, si dhe me zyrtarët e mbrojtjes dhe qeverinë emergjente të Izraelit. Washingtoni është një aliat i fortë i Izraelit dhe ka dërguar një aeroplan mbajtëse dhe anije të tjera luftarake në Mesdhenjën Lindor. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.